Do të shkojmë përsëri me një linjë direkte kësaj radhe me analistin Lulzim Veliu, me cilin do të flasim lidhur me takimet e fundit që kryeministri ka nisur me diasporën dhe qasjen që qeveria Kurti gjatë këtij mandati e kishte me diasporën. Atëherë zotëri Veliu, përshëndetje nëse më dëgjoni. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Faleminderit juve që jeni sot në këtë linjë direkte me neve. Atëherë zotëri Lulzim, e kemi parë që kryeministri ka nisur disa takime me diasporën, së fundi është takuar me diasporën shqiptare në Itali. A mund qenë tani këto takimet e kryeministrit si një pjesë e një fushate të nisur herët përkundër faktit që na ndajnë edhe disa muaj nga mbajtja e zgjedhjeve? Po vetë fakti që është e përcaktuar data e zgjedhjeve të përgjithshme dhe jemi 3 apo 4 muaj para mbajtjes së tyre, takimet e zotit Kurti apo kryeministit të Republikës së Kosovës me diasporën shqiptare, ku do qoftë ajo, nuk mund t'i shohim në asnjë pjesë tjetër përveç se si fushat para zgjedhore. Pra fushat para zgjedhore, pra pa themi para fillimit të një fushate thavan të zgjedhore, e cila në rregull fillon një muaj para mbajtjes së zgjedhjeve, mirë po kjo është një fushatë që tani më Kurti e ka filluar anën bën vendeve të Bashkimit të Evropës, por edhe në shtetet, sipas informacioneve që kemi, do të ketë një vizitë edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë mendoj se zoti Kurti e din shumë mirë se në zgjedhjet e kaluara, pra në mandatin e kaluar, hambari i votave ishte diaspora shqiptare, po pikërisht është ajo diaspora që atë e solli në pushtet dhe mendon të rikthehet pas 4 vitesh, edhe pse gjatë gjithë mandatit nuk mund të themi se është bërë diçka për diasporën, por ja shto në këtë rast vendimin për mundësinë që diaspora të votoj në ambasadë, në për silit e konsulata, ambasadë, apo edhe në ku të shumë dikun në diasporë. Po, zoti Veliu, cilat kanë qenë kërkesat ose pritjet nëse mund themi të diasporës nga qeveria gjatë këti mandate? Po, premtime kishte shumë, si çdo herë, jo vetëm për pjesën e diasporës, por edhe brenda në Kosovë, premtime që në përqindje të madhe mund të themi se nuk janë realizuar dhe nuk është arritur asgjë nga ajo çfarë është premtuar. Për fatin e keq të kësaj qeverie dhe të këtij kryeministri, sot mje këto rrjetet sociale po bëjnë të mundur të shohim edhe premtimet e tyre, dhe në qoftë se ndëgjojmë sot deklaratat çfarë ishin para zgjedhjeve të kaluara dhe shohim se çfarë është bërë, atëherë mund të bindemi dhe mi tamam se nuk është arritur asnjë gjë. Diaspora shqiptare në përgjithësi ka pasur kërkesat e saj, jo vetëm kundrejt kësaj qeverie, por edhe kundrejt qeverive të mëparshme, vazhdo të qëndrojnë aty në kërkesave dhe bindjeve se ne duhet trajtohemi në një mënyrë tjetër dhe do të vazhdojnë me aksionet, me të gjitha ajo si që është bërë në vazhdimësi dhe pe kërkesave tyre nuk do të tërhiqen. O është folur shumë, përveç të tjera, është folur shumë edhe për tërheqen investitorve, është folur shumë për fondin sovran, është folur shumë gjërat të tjera që do të kryohet mundësia që diaspora të investoj në Kosovë, në njërën anë, kurse në anën tjetër, vetë kryeministri thua se nuk kalon java pa tërheqen vëmendjen se Kosovë është në rrezik, do të kemi luftë, Serbia do të na sulmoj dhe unë nuk e besoj që jo vetëm nga diaspora jonë, por edhe kushdo qoftë tjetër në një vend që ka nosur rreziku i eskalimit situatës apo edhe të një konflikti, është e pamundur dhe nuk do të bëjë investime në gjë të tillë. Dhe është parë që gjatë kësaj periudhe kohore nuk kishte investime as edhe nga diaspora. Nuk po flasim për investime që vijnë nga të tjerët apo investitorët e mëdhenj. Po, me gjithat, zoti Veliu, ku flasim për këtë dialogon, e dim që qeveria Kurtit kishe premtuar dhe kishe thënë që do të kishe një qasim më ndryshe nga ndaj diasporës. A pam një dialog të mirëfillt mes qeveris dhe diasporës në gjatë këti mandatja jo? Jo, të partën dheri me tani jo. Ka posër disa tentativa, disa takime, po është bërë kryesisht me njerës që përfaqësojnë subjektin e tyre ose me njerës që janë përkras dhe mbështetës të qeverisë. Për ndryshe,
aktivistët e vërtet, aktivistët e mirë fillt, ata që kanë vetruar gjithmonë në diaspor dhe nuk kanë qenë në një linje me subjektin politik, janë anashkaluar fare dhe kim pasur raste kur kim pasur vizita edhe të zëvendës ministrës, për shembull në vendet të ndryshme dhe ka pasur takime vetëm me njerëzit e afërt, me njerëzit e afërt të subjektit të tyre. Rasti më konkret në këtë pikë është pikërisht viti i kaluar, kur është mbajtur edhe diaspora flet që organizohet nga Gjermini në Prishtinë dhe çdo tentativë që nuk ishte në pajtueshmëri me politikat e Gjerminit që është plotësisht në një linjë me qeverinë ishte e pamundur për të ardhur ose për të shprehur ato paknaqësi, ato kërkesa, ato në të njëjtën kohë ne patëm në të njëjtën kohë patëm organizuar edhe ftuar në një konferencë në Prishtinë, në objektin e Kuvendit të Republikës së Kosovës dhe asnjëri nga subjektet politike nuk erdhi të dëgjoj kërkesat dhe hallet e mërgjimtarëve, edhe pse ishte një përfaqësim i denjë nga të gjitha vendet gjermanofolse. Po pas domethënë mund të themi se nuk është bër asgjë. Politika qoftë pozitë, qoftë opozitë e gjen diasporën vetëm në momentin kur atyre ju nevojitën votat. Edhe tani, kryeministri Kurti në vazhdim e kësaj ka filluar vizitat e tij në përvendet të ndryshme në Evropë edhe në Shtetet e Bashkuara, pikërisht atje ku është më gata. Po, dhe këto, zoti Veliu, këto që bëjë thani, apo flasim tani për një përqarje në diaspora, për qëfar? Jo, nuk mund të themi për një përqarje, se të fundit, ne kemi një kohë të gjatë që jetojmë këndej dhe jenë gjërat të tila ka ndodhur edhe më herët. Mirë po une them se këta jo vetëm kur është qështja e diskutimit, por ka pasur thirrje disa herë dhe për projekte të ndryshme që janë financuar nga Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës, por të tjerët kanë marur vesh kur projektet kanë qenë vetëm të përcaktuara se kush do t'i marrë. Pra, gjithmonë është shkuar me lidhje me njerëz që kanë qenë më të afërt për pushtetin. Dhe kjo, besoni që do të ndikojë në rezultatin e zgjedhjeve të ardhshme në qeverinë Kurte? Po, unë mendoj se jo vetëm kjo, por edhe në tërsi dështimi politikës, dështimi e mos realizimi në përqindje të modhë të asaj çfarë është premtuar, do të ndikoj, pa tjetër që do të ndikoj në rezultatin e zgjedhjeve të ardhshme. Unë nuk e dyshoj se zoti Kurti do të jetë sërish, ose devizja vetëvendosje do të jetë sërish forca e parë, mirë po, kësaj rrallë nuk do të ketë mundësin e përkrijimin e qeverisë së vetme pa një koalicion me një nga subjektet opozitare. Po, dhe kush mendoni që mund të jetë potencialisht subjekti tjetër që do të mund të hynte në një koalicion? Po, tani jemi 4 muaj para zgjedhjeve dhe një gjë të tillë unë mendoj se do ta përcaktoj numra dhe nëse ne flasim do të jemi vetëm në fushën e spekulimeve, mirë po nga ajo çfarë është parë deri më tani, kemi një parafrim të Partisë Demokratike dhe Lëvizjeve Vetëvendosje, kanë qenë dy subjekte që kanë pasur, sidomos Lëvizja Vetëvendosje ka pasur vija të kuqe me për koalicionet e mundshme, ndërsa tani shihet qartë se vija të kuqe janë të rrjekur për të gjitha subjektet dhe është e mundshme gjithçka, mirë po shihet parafrim nga këto dy subjekte. Megjithse brenda Partisë Demokratike, sipas informacioneve që kemi, janë të ndarë në dy grupe, pra ka një pjesë që nuk e dëshiroj një koalicion të tillë. Mirë po, do të kemi kohë të mjaftueshme për të diskutuar gjërat të tilla, e pastaj pas mbarimit të zgjedhjeve do të jenë numrat ata që do të përcaktojnë se kush me kënd do parafrohet dhe do të kemi koalicione. Po, dhe zoni Veliu, kur jemi të çështet e diasporës, sa kanë qenë të përfshirë diaspora në institucionet që kanë të bëjnë me të?
Jo, diaspora nuk ka qenë përfshirë në institucione, mirë po nuk është marrë asë njëherë asë zëri diasporës, asë nuk është dorëtur të dëgjohet. Ne, si që tash edhe me herë, ne jo vetëm që i kemi ftuar, por ne kemi ardhur për krisht në vendin e tyre, ku ata e kanë vendin e tyre të punës, kemi organizuar konferencën, ne kemi ftuar, nuk është ofruar asë njëri nga ta. Kjo nuk don koment më shumë. Dëmonë zëri diasporës dëgjohet apo ofrohen vetëm kur është momenti i që ju atyre ju nevojitet. Ata në qofë se e mendojnë se e kanë bërë një të mirë me pagesën e sigurimit të automjeteve për diasporën, unë më të them se me këtë gjë nuk kanë bërë asnjë gjë, se kërkesa jona nuk është që qeveria të paguaj sigurimet për makinat tone, po qeveria është ajo që duhet të shtyjë procesin përpara dhe Kosova të jetë pjesë e kartonit të gjelbër dhe të një problem i tillë të heqet një herë për gjithmonë. Pastaj marrëdhëniet e kohëve të fundit, pra diplomacia jonë mund të them se ka dështuar në tërsi dhe kemi ftohjet marrëdhënieve dhe një raport jo shumë të mirë të vendit tonë me vendet e bashkimit evropian, sido që të jetë një jetojmë në këto vende dhe ato reflektojnë pastaj. Po, dhe zoni Veliu, sa i përket çështjeve diasporës, a konsideroni se të paktë janë krijuar lehtësira me ndryshimet po ligjin po zgjedhjet ku tani shtetasit tonë që jetojnë në diasporë do të mund të votojnë nëpër ambasada dhe në konsulata? Po, një gjë të tillë ne mund ta themi pasi të keni votuar një herë. Mirë, po është bërë një gjë e mirë, ligji është dashur bëhet edhe kështu më herët, është bërë mirë që një gjë e tillë mundësohet tani që diaspora të votoj në për ambasada dhe konsulata, aty ku e ka më afër, e besoj që një gjë tillë do të ndikoj edhe në numrin e pjesëmarrësve dhe pikrisht kjo është, domethënë, unë mendoj se e tëra është bërë nga lëvizja vetëvendosje dhe nga qeveria aktuale për shkakun se ata e kanë se numri i madh i votave për lëvizjen vetëvendosje vinte nga diaspora dhe janë munduar që në çdo mënyrë të na lehtësojnë, pra që të kemi më afër. Mirë, po se si do të zhvillohet i gjithë procesi, ne mund të flasim vetëm pas mbajtjes së zgjedhjeve. Po, dhe zoni Veliu gjithashtu përmendët që është në investimeve të huaja që kryesisht vinë nga diaspora. Sa ka shfrytzuar qeveria diasporën për ta ngritur pasaj ekonominë e vendit? Sa ka arritur të kryoj një lidje të tjirë dhe cilë investime nga diaspora në vend? Po, mbas informacionet që kemi deri me tani, unë nuk më duket se është arritur ajo që është dashur. Se vetë fakti që në njërën anë fton investitor, fton ata që të vinë dhe të investojnë, e në anën tjetër me politikat dalim dhe themi çdo ditë se do të kemi luftë po kanosët Kosova, unë nuk e besoj që kemi të çmendur që investimet e ti të dërgojnë në një vend ku do të kemi kriza dhe do të kemi edhe luftë, ashtu si që është nga ta. Pastaj një hap jo i duhur apo jo i qelluar ishte kërkesa e tyre për investime të diasporës në, si që është thënë, për mes fundit sovran, apo edhe në korporatat e ndryshme në Kosovë, që edhe atu nuk e ka arritur qëllimin, apo është bërë një zero me qufra nga gjitha e qëfar është thënë. Në zotin Veliu që qeveria nuk ka pasur një strategji dur për të orientuar investime që vinë nga diaspora, apo qëfar? Po, jo vetë fakti që në njërën anë ftojmë investitor, kurse në anën tjetër flasim për kriza dhe rrezikun për luftë, ajo e bën të pamundur ftitjen investitorëve, qoftë vendas po edhe atyre të huaj. E pastaj edhe mungesa e strategjisë dhe jo vetëm e projekteve, planeve që se si do të investohet dhe si do bërë, është çështje në vete. Zotë Veliu, krejt në fund nesër është një vjetori i sulmi terrorist në Bajsk, si shihet një diaspor një vit pas këti sulmi në Kosovë, si e vlerësoni situatën në Kosovë, a konzërohet, a ka një stabilitet aktualisht politik në vend a jo?
Jo, për stabilitet nuk mund bëhet fjalë. Është fakt se nesër kemi 1 vjetorin e aktit terroristë, bandave kriminal, bandave terroristë të radhëqiqit, të cilat sulmuan dhe morën jetën e policit të Kosovës, por qëllimi tyre ishte shumë shumë më i errët, shumë më i zymt, shumë që do të çonte ndoshta drejt ndarjes, ndoshta do të çonte drejt ndarjes asaj pjese të Kosovës. Mirë, po fal miqve tanë dhe sigurime shtetërore të disa vendeve që i kanë djegur dhe e kanë qenë të sakt në gjithë veprimet e tyre, pastaj edhe bashkëpunimi i tyre me policinë e Kosovës bëri që dëmet të jenë shumë të vogla se që kanë qenë të planifikuar. Ne nga gjithë aksioni policisë e pamë se sfar armatimi ishte pregaditur për këtë rast, mirë po falë gjitha këtyre faktorëve u bë që një gjë e tillë të mbaroi me kaq. E fatkeqësisht terroristët ikën dhe tani janë të lirë në territorin e Republikës së Kosovës, në territorin e Republikës së Serbisë. Pra, gjëja më e mirë do të ishte sikur ata të kapeshin dhe të ishin para drejtësisë kosovare, pasi një gjë të tillë Serbia nuk do ta bëj asnjëherë. Unë nuk e besoj se ndonjëherë ata do vehen para drejtësisë, dhe gjitha kjo e ka mundësuar një devizje pak më të qetë, më të lirë, pasi që të gjithë ata kanë qenë prisit dhe organizatorët e bandave që kanë vepruar në pjesën veriore, që presioni tyre ka qenë, sidomos jo vetëm kundrejt shqiptarëve, por edhe kundrejt popullatës sërbe, dhe ndoshta do të ishte një momentum i mirë për të shfrytzuar këtë rast për të ofruar me qytetarët e thjeshtë sërb për të dialoguar me ta, për të bërë të mundur që nesër pas nesër të kemi edhe një forcë tjetër politike serbe që do të fitoj mandatin e tyre në zgjedhjet kur do që të ndodhin, e jo të jemi gjithmonë me listën sërbska. Dhe zoni Mirë, po Veliu, një gjë jo shumë shumë e mirë që po bëhet në vazhdimësi është provokimi i qeverisë tonë me gjëra që të dorës së dytë që nuk janë prioritare në moment, pasi Bashkia Ndërkombëtare është e interesuar që në çdo mënyrë të kemi një marrëveshje përfundimtare, një marrëveshje që në fakt është pranuar edhe nga Vučići, por edhe nga kryeministri Kurti, do të ishte më së rrugës që të punohet në këtë drejtim dhe të realizohet marrëveshja e arritur, pasi marrëveshja më të mirë nuk do të na bie. Po, me gjithat, zoti Veliu, aktualisht Kosova pas rrethonave të kryuara në sulmin terrorist në Bojnsk është sankcionuar dhe më pas në vazhdimësi e kemi parë edhe muajve të fundit ka vazhduar të kritikohet për vendimarrjen e saj në veri. Tani, si sharohet kjo qasja që alatët kanë ndaj qeverisë dhe veprimeve të qeverisë në veri të vendit, apo thjesht nuk janë vendime të që po mirë në kohën e durë dhe në momentin e durë? Si sharohet? Po pikrisht politikat vetanake dhe të pakoordinuara me faktorin ndërkombëtar e bëjnë që ata të ndëshkojnë dhe do të merr kohë derisa një gjë e tillë do të ndryshojë kundrejt Kosovës, pasi që janë bërë shumë aksione që në fakt duke filluar me dinarin, pastaj me bankën, me postën, e për të ardhur edhe drejt hapja e urës për të cilën kemi edhe një marrëveshje që është nga viti 2015. Mirë po, edhe asaj duhet t'i vi koha dhe nuk mund të bëhet në mënyrë të një anshme, pasi që nuk do bëhet, por nuk do të ketë shansë për të bërë, se një gjithë të tilë pa pëlqimin e këforit, aja nuk do bëhet asniherë, dhe këfori ja bëri shumë mirë, ja bëri me dije, se mos të ndo se ura nuk do hapët. Edhe pse në fakt, ajo urë është vetëm simbolik, për faktin se në bia të urë, levizin qytetarët, po flasim pa makina, po kemi edhe bjurat e tjera ku levizja në Mesveriu dhe jugu të Mitrovicës nuk është që pengohet, mirë po është momenti kur ajo duhet të bëhet në koordinim dhe në bashkëpunim me forcat e këforit, por edhe me palin tjetër. Po, dhe zoti Veliu, si sharohet ky insistimi i qeverisë që pikërisht në këtë moment të hap urën, a mund të lidhet kjo ndoshta edhe për qëllime politike pasi që jemi afër zgjedhjeve ajo?
Po, unë mendoj se e gjitha kjo që ne po e themi tani është në kuadër të politikave të qeverisë dhe të kryeministrit, politika populiste të tyre, pra se cilat janë për konsumin e brendshëm në prag të zgjedhjeve. Unë jam shumë i sigurt se para zgjedhjeve nuk do të kemi asnjë vendim, nuk do të kemi asnjë gjë. Dhe kjo situata që kemi aktualisht do të vazhdoj deri me përfundimin e zgjedhjeve. Dhe këto gjëra i nevojitën kurtit dhe qeverisë për arsye se janë shumë të mira për veshin e votuesve të tyre dhe është një ushqim për elektoratin e lëvizjeve të vendosje e me mbarimin e zgjedhjeve. Dhe në qoftë se Zoti Kurti do jetë kryeminist, do rikonfirmohet si kryeminist, unë jam shumë i sigurt se brenda vitit të parë Zoti Kurti do të jetë ai që do t'i pranojë të gjitha marrëveshjet e nënshkruara. Zoti Kurti do të jetë ai që do e pranojë edhe zajednicën apo asociacionin e komunave me shumicë. Atëherë, zonë Veliu, faleminderit shumë që ishit sot në këtë linjë direkte me ne. Faleminderit, nasi. Faleminderit shumë. Dërsa në vazhdim, do të shohim